drejtues të kompanisë për ujë hidromorave në Gjilan ka mbajtur sot konferencë për media, ku paraqiten gjendjen e ujit për gjatë vitit 2019. Aktualisht, komuna e Gjilanit po përballet me mungesën e ujit të pijes, gjë që është shpallur gjendje emergjente nga kryetari komunës Lutfi Haziri, ku vazhdimisht është apeluar për kursim të ujit të pijes. Kryeshefi ekzekutiv në kompaninë rajonale të ujit Hidromorava, Muhamet Suliqi, tha se po vazhdojnë të menaxhojnë situatën e thatësisë, që për rrjedhoj ka bërë që të ashpërsohen reduktimet dhe qytetarët të kenë mungesë të theksuar të furnizimit me ujë të pishëm. Suliqi ka thënë se mungesa e të reshurave mund të rëndoj akoma gjendjen. Kompania ka ndërmarr hapa emergjente me funksionalizimin e disa puseve të reja dhe të disa puseve tjera që mendohen shpejt të aktualizohen, si te FSK dhe te lagja Fidanishtja, por për te kalim të situatës, mbi të gjitha edhe për një zgjidhje afatmesme dhe afatgjate, Suliqi ka thënë se duhet pa tjetër ndihma nga qeveria qendrore, sepse nevojiten investime më të mëdha që kompania nuk ka kapacitet t'i bëj vetë. Kemi kërkue ndihmë prej qeverisë, pasi që u themelu grupi teknik, ku u nxjerrën disa lokacione, 6 lokacione për të investuar në vlerë prej 650.000 euro. Nuk kemi marrë përgjigje as në formë elektronike, as me shkrim prej qeverisë, prej Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Ministrisë së Financave, nuk na kanë dhënë mjete, kështu që duke pa gjendjen, atëherë bashkarisht me komunën hyllëm në investimet të përbashkëta, 70% komuna, 30% në Hidromorava, në dy lokacione, te Fidanishtja dhe te FSK-ja, ku jemi duke punu. Te FSK-ja i kemi aktivizuar dy puse, ku prej aty jemi duke marrë 16 litra në sekundë. Pusi tjetër te FSK-ja është i hapur, teknikisht është punu aty. Suliqi po ashtu tha se edhe tek Fidanishtja është duke u bërë gati futja në funksione pusit që është hapur, ndërkohë që janë duke u bërë përpjekje për të gjetur alternativa të reja. Në këtë kontekst, ai ka përmendur si zgjidhje nga lumi Lapushnik apo edhe nga Shusht, ku duhet të bëhen studimet e fizibilitetit, por që sipas kryeshefit ekzekutiv Suliqit, këto kanë kostot e papërballueshme për kompaninë. Dhe në këtë drejtim duhet me patjetër mbështetja e qeverisë qendrore, nga Banka Botërore, Banka Evropiane dhe donator të tjerë. Suliqi tha se të reshurat e fundit kanë shtuar nivelin e ujit tek penda e përlepnicës, nga ku furnizohen qytetarët e Gjilanit. Me të reshurat e fundit është ngritë nivelit tek penda, dikundrat 45 cm, po nuk është mjaftueshme, dhe më thonë për 30.3 nivelit që është maksimal, faktikisht sot jemi 8.45. Po ashtu takimet e rregullta i kemi pasur edhe me Institutin Kombëtar Shëndetësisë Publike dhe me qendrën e institutit që e kemi këtu në Gjilan, edhe me sekretariatin e Këshillit Ndërministror për çështjen e cilësisë të ujit që vazhdimisht është monitoruar dhe i kemi njoftuar, domethënë përmes mjeteve të informimit qytetarët për çdo hap që kemi ndërmarrë Hidromorava. Po ashtu edhe grupet e inspektimit i kemi pas në teren bashkarisht me komunën që kanë arritur bëri spaku të krijohet një vetësim të mos kesh përdoret edhe uji që të ruhet, ku i falenderoj qytetarët për mirëkuptimin. Ndërkohë, ai ka potencuar se nëse do të ketë vazhdim të thatësisë, mungesë të reshurave, situata mund të përketsohet, por megjithatë, shpresohet në të reshura që do ta ngrisin nivelin e ujit edhe më tepër. Edhe Elhame Shefkiu, kryesuese e bordit të Hidromoravës, ka thënë se është hera e parë që kompania balafaqohet me një gjendje të tillë, ku ka rënje të nivelit të përmasave shqetësuese, sa që rrezikon edhe ndërprerjen e furnizimit me ujë nga penda e përlepnicës. Për momentin, nga kjo pend merre 20 litra për sekond, ndërsa kapaciteti mesatar në gjendje normale është 140 litra për sekond. Me puset e FSK-s që kanë hyrë dy puse në funksion, e i treti është në procedurë sipër, janë shtu 16 litra në sekund. Me këto 16 litra në sekund, gjithsej janë 169.3 litra në sekund për qytetin e Gjilanit. Ndërsa në periudhën normale, kur nuk kemi thatësi, janë 339 litra në sekund, që i bjen dikon mesatarisht 50% kapacitetit e kemi momentalisht na. Për gjysë kemi kapacitet ujit
më pak se sa kur është në gjendje normale. Shefkiu ka shtuar se është domosdoshmëri ndërhyrja e institucioneve qendrore për zgjidhjen afatmesme dhe afatgjate të furnizimit me ujë në këtë rajon, sepse këto projekte kanë kosto të lartë që kompania e ujësjellësit Hidromorava nuk i përballon dot. Prandaj është momenti i fundit, ndoshta që qeveritë komunale e qendrore duhet me menu për rajonin e Hidromoravës, se është rajoni i cili ka mas pak u sasi tujet për konsumator, në krasë me rajonet tjera. Edhe Shefkiu ka kërkuar që qytetarët ta përdorin sa më racionalisht ujin e pijes, që të tejkalojmë së bashku këtë krizë, ndërko kompania ka plane e projekte edhe për menaxhimin e situatës edhe për zgjidhje, por vetëm se nevojiten mjete dhe vëmendja e nivelit qendror dhe lokal për krahja e të cilëve është e domosdoshme.